Të nderuar shikues, po takohemi kështu të pasdite së bashku me emisionin Imazhi. Do të flasim sot për sigurinë publike në Kosovë, duke marrë shkas nga rasti i fundit i vrasjes së një 16 vjeçari në Prishtinë. Do të flasim edhe në aspektin psikologjik, sepse të ftuar kam zonjën Mimoza Shahini, është psikiatre për fëmijë dhe adoleshentë. Mirë se erdhe, zonja Shahini. Mirë se gjeta. Si dhe masa që duhet merren për sigurinë e një vendi, me ekspertin e sigurisë zotri Burim Ramadani. Mirë se erdhe, zotri Ramadani, faleminderit për prezencën. Mirë se erdhe, faleminderit. Para se të nisim këtë pjesë të parë, ju lajmëroj se në pjesën e dytë do të flasim për rolin e shoqërisë civile në proceset që po kalon Kosova. Do të diskutojmë me përfaqësues të shoqërisë civile. Na shkruani për të dy temat në faqen tonë zyrtare në Facebook, Imazhi RTK. Rikthehemi në këtë pjesë të parë, zotri Ramadani, thashë që do të flasim për sigurinë publike të një vendi. Kemi marrë shkas nga një rast i fundit tragjik, i cili bëri buj për shkak se ishte në fjalë një i mitur 16 vjeçar, thuhet ende nuk është gjithçka në procesin e hetimeve që është kryer po ashtu nga një 18 vjeçar, nëse mund t'i themi, e gjithë kjo në kryeqytetin e Kosovës. Për çfarë sigurie po flasim? Në fakt po besoj që pyetja e parë ose tema e parë se secili na bie në mend është se sa e lehtë është qasja në armë ilegale, po kuptohet të qytetarët e Kosovës, dhe sidomos nëse flasim për moshën më të re. Edhe trit edhe ata që mund të jetojnë jashtë dhe vinë për disa momente ose për disa ditë në Kosovë. Dhe kjo është, besoj, pyetja, tema, ideja e parë për cilën duhet një trajtim jashtëzakonisht, të themi, shumë dimensional prej gjitha institucioneve, që detyrë tepër urgjente në Kosovë është hartimi një programi nacional për largimin e armëve ilegale nga durët e qytetarëve, por kjo sigurisht nuk i zgjidh problemet, kjo nuk po flasim se vetëm një program i tillë ose zbatimi i tij do të zgjidhë problemet, por se një çështje shumë dimensionale duhet të jepet aspektet e sigurisë publike, dhe jo vetëm tek rastet me fatalitet, që janë më të rënda. Duhet thënë që 15 raste janë vetëm këtë vit, kjo është nga statistika që i ka marrë. Por edhe te plaçkitjet, edhe te vjedhjet e pronës qytetarëve, edhe te vandalizmi, dhe veprime tjera, por duke përfshirë këto edhe sigurinë në komunikacion që ka pas në periudhë shumë të rëndë Kosova gjatë këtij viti. Nëse i shohim këto elemente me pak fjali sa për fillim, mund të them se Kosovës i duhet një qasje e re, një strategji e re që përfshin sigurinë publike me dimension shumë më gjatë se sa që vetëm shihet. Kjo duhet koordinohet për dy niveleve, edhe nivelet qendror, por definitivisht edhe nivelet komunal. Komunat në Kosovë kanë mekanizëm cilën fatkeqësisht shumë pak e përdorin, dhe ato quhen forumet e sigurisë bashkësi, ku përfshihen 3 mekanizma, Këshilli Komunal për Sigurinë Bashkësi, ekipet vepruese dhe komunitetet lokale për siguri publike. Gjitha këto duhet koordinohen pastaj me policinë, që e ka një filozofi që njihet si policia në komunitet ose në bashkësi. Filozofia e cila fatkeqësisht nuk ka arritur të zbatohet me efikasitet plot, ka pas para pak vitesh fillimi më i madh i ndarjes sektorëve të policëve dhe pastaj ajo që quhej polici lagjës, por se gjatë periudhës së fundit nuk kemi po avancim matutje, kryesisht për shkak të mungesës burimeve ndoshta të policisë, apo për shkak të delegimit, alokimit jo krejt duhun të policisë. Ne sot me organizatën cilën e udhëheqi, kemi propozuar po ashtu që të një koncept ideor për themelimin e policisë komunale të Prishtinës, e cila do të merrej vetëm me punët e komunës, ndërkaq policia e Kosovës do të ishte shumë më e lirë, respektivisht më pa ngarkuar. Në rastin e Prishtinës po flasim, por kjo sigurisht se duhet trajtohet në situata tjera. Thashtë edhe në fillim që do të flasim pak edhe në aspektin psikologjik, zonja Shahini, sepse edhe në statistikat policisë Kosovës flitet për këto krimet cilat janë bërë nga të miturit. Edhe në këtë rast kemi vrasjen e një fëmiu 16 vjeçar, po ashtu edhe ai që është 18 vjeçar,
është ende i ri, çfarë e shtyn një të mitur të hyjë në botën e krimit? Është çështja shumë komplekse, nuk është thjesht që ne mund gjejmë një arsye pse një njerëz 16 apo 18 vjeçar hyn në konflikt. Mendoj që duhet ta shikojmë si fenomen dhunën, sepse kohët e fundit është shtuar shumë dhe ne nuk mund të flasim për raste sporadike dhe themi okay, e gjetëm shkaktarin, është dhuna në familje, është fëmia i papërgjegjshëm apo fëmia i smur etj. etj. Mendoj që ne duhet ta shikojmë në një kënd pak më të gjerë. Pak më përpara u fol për sigurinë. Siguria sigurisht që është një komponentë e rëndësishme e mirëqenies jo vetëm fizike, por dhe psikologjike të një fëmie i cili shkon në mjedisin e shkollës apo shkon në mjedise sociale apo hyn në kafe apo shkon në kinema. Do thotë një person që ndihet rehat në komunitetin në të cilin jeton, sigurisht që ai zhvillon vlerat e tija brenda komunitetit. Unë mendoj që dhuna kohët e fundit ka marrë për masa të mëdha për arsye sepse është e lidhur ngushtë dhe me proceset sociale të cilat po ndodhin në shoqërinë tonë. Ne dim që shoqëria është ndërtuar nga individ dhe individët brenda kontribuojnë në krijimin e vlerave dhe etikës së një shoqërie. Dhe po gjithashtu ne dim që në vendet të cilat janë në tranzicion, për shkak të konfliktit që kanë vlerat midis individëve të shoqërisë, atëherë rritet rreziku që njeriu të kthehet në instinktet e veta dhe të bëhet agresiv apo të bëhet prehe pasioneve, për arsye sepse nuk e gjen veten në mjedisin në të cilin ai apo ajo është. Kjo është një arsye të cilën nuk jam unë, po dhe Durkheim kur flet për konfliktet në shoqëritë në tranzicion, ai ja atribuon pikërisht këtij konceptit që individi fillon dhe nuk e gjen veten në vlerat brenda. Pastaj mos harrojmë që kemi të bëjmë me adoleshent. Dhe këta janë adoleshent të cilët po krijojnë standarde të reja morale. Dhe në këtë rast neve nga thashetemet kemi dëgjuar për shkak për rastin e fundit që bëhet fjalë për një dashuri, për një kështu të paktën është etiketuar. Do thotë adoleshentët sot po përpiqen të krijojnë një vlerë që është, okay, unë mund të hyj në një marrëdhënie dashurie që 10 vjeç, që 12, që 13, që 14. Dhe ato po përpiqen që përmes këtij nocioni të ri në vlerë, po përpiqen që ta afrondisin pak edhe shoqërinë tonë. Kështu që mendoj që shumë e komplikuar, nuk është thjesht që ai ka shkuar për të vrarë një person sepse ja ka sjellë në majt hundës, por ka shkuar për të vrarë një person për t'i atribuar vetes një vlerë që unë jam mbrojtës, duke kryer një krim. Dhe kjo është fatkeqësi e madhe në shoqërinë tonë. Do thotë një fëmijë duhet kryej një krim për t'i dhënë vetes një vlerë. Dhe kjo është pikërisht që i atribuohet asaj çka po ndodh në shoqëri. E dyta, ne dim që dhuna është shumë e shprehur në vendet e dalura pas luftës. Do thotë studimet të cilat janë bërë gjatë luftës së dytë botërore, që nuk jemi shumë larg dhe as afër, kanë treguar që në një vend në i cili është ballafaquar me luftën, rritet numri i personave që janë më të dhunshëm, rritet dhuna në familje, rritet vetvrasja, e cila edhe ajo në vetvete është një autoagresivitet. Dhe sigurisht që të rinjt tanë janë paksa të zhveshur, sepse shoqëria jonë përveç se është marrë, sa herë ndodh ndonjë gjë, ne merremi me pse ka ndodhur. Dakord? Përpiqemi t'i japim një shpjegim dhe mbetemi aty. Do thotë këta janë të rinj, të cilët në mjediset e tyre të shkollës shumë pak punohet, por jo atë sa duhet, që ata të kuptojnë që siguria e tyre është e lidhur me mirëqenien fizike, por edhe me mirëqenien psikologjike. Kështu që janë shumë hallka të cilat duhen parë, e para është familja, e dyta është shkolla ku ata edukohen, e treta është shoqëria, cilat mundësi po ja jep për me e avancu një adoleshent, që ai mos me kërku konfirmimin e bashkëmoshatarëve, por ta gjej veten edhe në mjedisin shoqëror në të cilin është, dhe ajo që është më e rëndësishme është siguria ligjore. Do thotë nëse një person krye një vepër penale, a shkon ai deri aty sa të ndëshkohet për atë vepër që ka bërë? Unë nuk jam që të rritë ndëshkohen me burg, ka mënyra alternative, por ama modeli që jep shoqëria është ky krye një vepër dhe a merr dënim për këtë, apo në të vërtetë njerëzit aty diskriminohen pastaj. Dikush dënohet, dikush nuk dënohet, dhe pastaj krijohet një devalvim i vlerave dhe normalisht që personi do ta marrë në duart e veta zgjidhjen e konfliktit dhe nuk do t'i besoj ligjit, sepse e din që aty nuk ka për të zgjedhur. Ose e lidhet fjalën hallka ose termin hallka, ose nuk i beson se do të zgjidhet aty në mënyrë të mirë, pa diskriminim, ose nuk beson që do të zgjidhet fare, do të thotë as që do të procedohet matutje, dhe sidomos te këto
funksionimi i hallkave të sistemit sigurisë, duke përfshirë këto sigurinë publike, normalisht se edhe ma thutje metën ose ka të meta të vazhdueshme dhe e meta kryesore është ndërlidhja ose bashkëpunimi midis institucioneve qendrore në rand parë të policisë, institucioneve komunale ose komunave dhe komunitetit ose bashkësisë dhe ma specifikisht familjes. Pra, këtë trekançe e cila realisht nëse e shohim mirë modelin e policisë të Kosovës, është filozofi në vetë, është filozofia e policisë, është shërbimi në komunitet, shërbimi ndaj individit, familjes, komunitetit. Që i bie që në secilën lagje në Kosovë, dhe jo vetëm Prishtinë, do duhet që ky bashkëpunimi mes komunitetit, familjeve dhe policisë dhe në trekançin tjetër që është komunat, tjetë i përditshëm edhe madje sikurse quhet proaktiv, pra jo vetëm reaktiv, jo vetëm pasi të ndodhin ngjarjet. Duhet ta themi pak në bindjen time kogja qartë. Nuk është se policia e Kosovës nuk reagon dhe ka suksese të vazhdueshme të reagimit. Tema për cilën unë po flas është proaktiviteti. Pra zgjidhja e problemeve para se të ndodhë një vepër qoftë penale, qoftë ma e madhe, ose në forma tjera. Dhe kjo zgjidhja e problemeve mund ndodhë nëse vërtet zbatohet strategjia për policimin komunitet, nëse vërtet secili komunitet e ka qartë cila është adresa e policisë, dhe në anën tjetër, nëse vërtet komunat e kuptojnë rolin e Këshillit Komunal për Sigurinë Bashkësi, sepse dhe kur po e përsëris këtë, e ka matë edhe në komuna tjera gjatë aktiviteteve të projektet të ndryshme, shumica as të aktorëve, shoqërisë civile, mekanizma të tjerë, nuk ishin shumë të njoftuar me Këshillat Komunal për Sigurinë Bashkësi. Dhe në fakt ajo është, hajtë të themi, qeveria e sigurisë nivel komunal. Aty janë përfaqësuar kryetari i komunës, drejtori për emergjenca, për arsim, për shëndetësi, i inspeksionit, bashkësitë fetare, komunat, administratorët ose udhëheqësit e fshatrave, shoqëria civile, mediat lokale. Gjitha janë në një vend ku marrin vendime për prioritetet e sigurisë. Dhe ta themi në lagjën e juaj, nuk ka ndryshim publik dhe kjo e rrit nivelin e vjedhjeve, sepse sigurisht hajnat e kanë më të lehtë ku nuk ka ndryshim publik, ose thyrje të kerreve, ose plaçkitje në rrugë. Dhe ky Këshill Komunal i Sigurisë Bashkësi mund të kërkojë qoftë prej asamblesë, qoftë prej donatorëve tjerë, pajisjen ose ndriçimin publik për arsye të sigurisë, dhe jo për ofrim tjetër të qytetarëve. Dhe këto projekte janë, po e them tepër qartë, janë prej më të financuarave prej donatorëve të jashtëm. Projektet e vogla komunale të cilat lidhen me sigurinë e qytetarëve. Ndriçimi, rruga, unë duhet me ndërprej burim për faktin që jam në një lloj pozite që jam shumë aktive dhe nuk shumë pak di për këto gjëra. Tash imagjino ti sa din një qytetar i thjesht për të gjitha këto informata që ju i jepni. Do thotë, çështja është se një fëmijë arrin ta bëjë një krim, dhe atë e bën në mesin e ditës, edhe atë nuk e ka bërë rastësisht, domethënë sigurisht që gjithë bashkëmoshatarët e kanë ditur që midis tyre kanë konflikt, gjithashtu ai është kërcënuar, apo shpesh na ndodh që kërcënohen edhe përmes internetit e përmes mesazheve, prindit nuk arrin. Kjo është pakës problematike, që prindit nuk arrin të identifikojnë që fëmia ka filluar të ndryshojë sjelljen. Që ka problem. Problemin edhe mundet mos me arrit, por e identifikon çdo prind e një fëmijën e vet. E din që fëmia po rrin më shumë vetëm, fëmia ka filluar të tërhiqet, fëmia nuk po ka sjellje më impulsive. Do thotë një fëmijë i cili është nën kërcënim është identifikueshëm. Tjetër është, ne kemi edhe një trekëndësh tjetër mjaft të rëndësishëm, që shkolla, prindrit dhe fëmia. Do thotë i bie që këto trekëndsha që janë ndërtuar me shumë mund dhe janë ndërtuar mbi atë filozofinë që ju e përmendët pak më përpara, që dhe shkolla të qëndrojë sa më afër komunitetit në mënyrë që fëmijët jo vetëm të përgatiten në shkollë, por kur të dalin në komunitet, ata të ndihen që janë pjesë e tyre, shikojnë që këto trekëndsha fluturojnë larg njëri tjetrit, nuk bashkëpunojnë me njëri tjetrin, edhe pastaj ne kemi një rritje të nivelit të dhunës. Dhe çfarë është më fatkeqësi mendoj unë, është që këto janë vepra
të cilat po merren në duart e 16 vjeçarve. Dhe për mua kjo është shumë shqetësuese. Do të thotë që imagjino një i rritur se çfarë besimi ka kur fëmia arrin të kryejë një vepër penale për arsye sepse ndihet që ai duhet ta bëjë vetë atë, ta marrë atë. Nuk po flas se është mosha e ti është adoleshent, mund ta ketë kryer veprën në impulsivitet, mund të jetë ndjerë dhe nën presionin e bashkëmoshatarëve, sepse ne e dim tani çfarë ndodh nëpër shkolla, po për mua është shumë e çuditshme që askush nuk reagon. Por mbasi ndodh vrasja, ne fillojmë edhe flasim për të flasim. Flasim për ngjarjen, po jo për problemin. Jo për problemin. Shumë bukur e tha edhe pak më përpara burimin. Ne themi është më lehtë me parandalu diçka sesa me sepse nuk kemi një viktim tani, kemi dy. Kemi edhe një të ri, i cili duhet të futet nëpër procese gjyqësore, duhet marrë dënimin, edhe pastaj ka shumë gjëra që janë zinxhir. Në fakt, askush pretendon, besoj as për shikuesin s'po pretendojmë që raste të tilla të mos ndodhin kurrë. Ajo do të ishte qëllimi më i mirë, po është këtë jo reale. Por se na çka po flasim është motja e përpjekjeve për mi parandalu. Dhe këto përpjekje për parandalim, fatkeqësisht janë shumë mirë në sistem. Thuhet në deklaratë policisë Kosovës që për shembull gjatë një viti merren diku 1200 deri në 1500 armë pa leje, por ende vazhdon të jetë numër procedimi armëve pa leje apo ilegale është kogja numër i madh. 1200 deri në 1500 në një vend si Kosova është kogja shumë. Nëse flasim për parandalimin në aspektin e mbajtjeve pa leje dhe pastaj ndriçimi publik, kamerat në qytet që besoj do të kishin burim një rol veçantë, të paktën ta kishte frikën vrasësi në një vend ku ka kamera? Ne këtu të tre po pajtohemi që çështja është shumë dimensionale. Do thotë, nuk është çështje vetëm policia që mund të zgjidhë këto probleme. Ose me ullë në nivel, hajtë a themi të pranueshëm, ose të standardit të dhunës edhe elementet e vandalizmit e të tjerave. Sipas shifrave të motora nga UNDP-ja kryesisht llogaritës që janë rreth 300-350.000 armë të vogla dhe të lehta në duart e qytetarëve, armë ilegale. Dhe sigurisht se nuk policia nuk është i vetmi institucion i cili tash duhet ta bëjë një aksion, një operacion krejt represiv në krejt Kosovën për të shuar ato, sikurse na kujtohet, sepse edhe kjo është një prej problemeve, tradita, kujtesa historike të tjera, cilat më njëherë na lidhen me kohën e Rankovicit e tjera, cilat nuk janë situata që krahasohen, por se mbetet në kujtesën popullore. Pjesa tjetër janë këto mekanizma tjera, i përmendet kamerat e sigurisë, i përmendëm rrugët, i përmendëm ndryshimin, i përmendëm, po mbi gjitha këtë komunikimin cilën Mimoza e tha, edhe në aspektin e shkollave ose të sistemet arsimor, sepse këtë qëllim e ka. Largimin e dukurive deviante, drogave, qoftin të lehta, qoftin ma sintetike e tjera, të alkoolit në përshkolla fillore të mesme ne kemi, po ashtu dhona që ka përdorim të drogave të lehta, madje edhe në moshën këtë edhe një aksion policisë, nga lokalet në njëra. Po, por ideja, absolutisht, por ideja nuk është se gjithçka duhet zgjidhet me polici. Se si do të ndërtohet ky bashkëpunim, se si një, që tha Mimoza me shumë drejt, edhe në rastet kur prindi e identifikon fëmijën që ka sjellje tjetër, më agresive dhe më tjetër. Ku duhet konsultohet? Kjo besoj që me këm duhet komunikoja, duhet shkoj drejt në polici. Cili duhet jetë polici i parë me cilën flet? A duhet jetë ai polic që po e them polici i lagjës me cilën e ndërton komunikimin e përditshëm, madje edhe kur s'ka fare problem. Kur po e them ma popullor që kur një polic shkon në lagje dhe pin çaj bashkë me qytetarët e asaj lagje ose kafe, edhe kur s'ka problem, se jo vetëm kur ka problem. Dhe në ato situata, prindi, familja, komuniteti mund të komunikoj shumë më lehshëm, sesa ta thret numrin 92 ose 92 dhe të komunikoj tash në kanale krejt zyrtare me cilat se cili heziton një farë forme. Pra kjo është ideja, jo pse ato mekanizma nuk ekzistojnë, por problemi e ekzistimit në mekanizme në cilën nuk e din qytetari, atëherë është realisht inekzistent. Pra këto strategji, këto letra, këtë ekzistojnë në formë shumë të mirë, si filozofi e policimit edhe e autoriteteve lokale.
Por çka nëse qytetari nuk e di? Çka nuk po e them në rastin konkret sepse nuk e di rastin konkret, po në përgjithësi. Prindi i cili e sheni fëmijën e vet që ka problem, qoftë ndihet në nënkërsnim, qoftë ka devijim për shkak të përdorimit të substancave të ndryshme, duhet ta ketë qartë me kënd kontaktoj, si të kontaktoj dhe si të ofroj mbrojtje dhe trajtim fëmijës vet. Kjo është ide. Po në anën tjetër ne kemi psikolog në shkolla, zonja Shahini, është një adresë, të paktën jo të gjitha shkolla sepse kemi bërë shumë tema për këtë punën e psikologëve në për shkolla, por në shumicën e tyre ka. Nëse një fëmijë është paksa jo i hapur me familjen, nuk e kemi në këtë kulturën të drejtohemi një profesionisti në rastet e tilla. Mendoj që kultura ka ndryshuar goxha, do thot nëse merrim mbas luftës deri tani, shumë njerëz domethënë vinë në klinik thjesht për të konsultuar për gjëra edhe më të vogla, por ka një keq interpretim të rolit të psikologut në shkolla, mendoj unë. Do thot një student i cili përfundon psikologjinë mendon që duhet shkojnë në shkollë dhe të bëj psikologun e madh. Do thot, me kod etik, një psikolog nuk guxon me punu me fëmijët nëse nuk është i trajnuar për të punuar me fëmijët, sepse fëmijët hynë në komunitetin e personave të ndihshëm, siç janë dhe të moshuarit. Do thot, mënyra e qasjes ndaj tyre është komplet ndryshe ndaj të rriturit. Dhe neve kemi nxënës ose student të cilët përfundojnë fakultetin dhe bëhen psikolog shkolle pa patur asnjë eksperiencë paraprake në qasjen e tyre ndaj fëmijëve. E para. E dyta mendoj unë është që shpesh në për disa shkolla psikologu shikohet edhe si zëvendësuesi mësimdhënësve, për ndonjë orë nëse mungon mësimdhënësi, ata duhet japin edhe mësim. E treta është që roli i psikologut është i lidhur shumë ngushtë me rolin e pedagogut në shkollë. Do thot shpesh në për shkolla unë gjej konflikt midis pedagogut dhe psikologut se kush po bën punën e njëri tjetrit. Ndërkohë që detyra e tyre është që ata të kenë një qasje sa më të lehtë ndaj fëmijëve, të mos ketë diskriminim në mënyrën se si fëmija, mësuesit e identifikojnë dikë që ka probleme i thënë shkon te psikologu. Nuk është kjo mënyra që duhet t'i qasesh psikologut. Psikologu dhe duhet të ndërtoj programe brenda shkollës së vet, në të cilën identifikon pa diskriminuar të gjithë fëmijët, identifikon fëmijët me rrezik të lartë. Quhen ata fëmijë të cilët mund të jenë qoftë me probleme në sjellje, qoftë me probleme në temperamentin e tyre, qoftë me probleme në personalitetin, apo dhe probleme tjera. Apo dhe të ngacmund. Po, ndërsa shumë e rëndësishme që pedagogët të kuptojnë që një nga detyrat themelore të tyre janë për me lidh shkollën me komunitetin. Do thot një pedagog i cili nuk e din që në komunitetin në të cilën jeton fëmia, çfarë programesh ka, çfarë organizatash funksionojnë aty, çfarë bëhet për ta pasuruar jetën e fëmijëve, ai është një pedagog i cili e shkon gjithë kohën në shkollë, duke parë kush po vërtet, kush po mungon, çfarë po zëvendësohet. Do thot kemi një mos funksionim të mirë të programeve brenda shkollës, edhe më vjen keq ta them, po ne kemi një problem shumë të madh që e shikojmë jetën e individit mbas moshës 18 vjeçare. Akoma në këtë vend unë nuk kam parë një program intervenimi në fëmijërinë e hershme. Nuk fillohet ndryshimi i problemeve kur fëmia ka shkuar në shkollë. Fillohet që në momentin kur fëmia është 2 vjeç, 3 vjeç, sepse një pjesë e mirë e fëmijëve tanë kanë probleme me vetë-rregullimin. Nuk arrin të rregullohen emocionalisht dhe duke qenë se nuk arrin ta bëjnë këtë, si do të shkojnë t'i tregojnë mësuesës për problemin që kanë? Si do shkojnë t'i tregojnë babait apo nënës për problemin që kanë, kur e dinë që dhe babai ka probleme me vetë-rregullimin, dhe ai mund çojë ta vrasë atë apo janë disa gjëra që janë tepër të ndërlikuara dhe mendoj që ne fuqimisht duhet të ngrejmë zërin që jeta e individit fillon prej zeros dhe ne duhet të investojmë në parashkollor, në mënyrë që t'i mësojmë fëmijët me diversitetin, t'i mësojmë që dhuna është e papranueshme, t'i mësojmë fëmijët të vetë zgjidhin problemet jo përmes konflikteve, por duke përdorur mendjen e ndriçuar të tyre. Ne duhet kemi mësuese të cilat nuk bërtasin dhe nuk ngrenë zërin në shkollë, apo arsimtarë të cilët nuk ndëshkojnë dhe përcjellin modelin e dhunës tek fëmijët, duhet të jenë arsimtarë të kujdesshëm të mos lejojnë krijimin e grupacioneve brenda klasave, duke krijuar grupe elit dhe duke shantazhuar fëmijët e tjerë. Të gjitha këto bëhen në një mjedis i cili është komplet i hapur dhe çdo kush i shef, çdo kush është i vetëdijshëm. Kosova nuk është aq e madhe sa ne të mos e dim kush bën dhe çfarë bën. Ramadani, sepse po i kemi temat në një, por në anën tjetër ne
duhet përmendim edhe gjendjen cilën ka kalu Kosova prej pas luftës e këndej. Nëse flasim për gjendjen politike, gjendjen ekonomike dhe proceset cilat ka kalu Kosova, që thënë të drejtë nuk është se kanë shkuar edhe atë shpejt. Ka ndikuar kjo në këtë shoqëri për të bërë më agresive, se që e kemi menduar dhe njerë pas luftës në Kosovë? Sigurisht se jo vetëm që ka ndiku, po më besoj që efektin më të madh në këtë nivel me gjato më të lartë radikalizimit dhe agresivitetit shoqëri, sepse mos ke shkuptona për shikuesit, radikalizimi nuk kupton vetëm këtë fetare që nuk ka bërë tash shumë i njohur, por radikalizimi nuk kupton këtë procesin e reagimit njerëzve edhe përmes dhunës për zgjidhur një çështje të caktuar. Dhe ky niveli i reagimit, i radikalizimit është i lartë shoqëni. Është shumë i lartë shoqëni, këtu përfshihet edhe pakënaqësitë e mëdha që ekzistojnë dhe të cilat janë në të gjitha natyrat. Janë në gjitha natyrat, edhe në ekonomi, edhe në procese politike, edhe në izolim të qytetarëve, dhe e cila pastaj transmetohet prej prindit të fëmija, prej shoku të shoku, ose prej lagjes në lagje, dhe kjo është në vazhdimsi duke u rrit, dhe si e tillë ka ndiku në rritjen e pranueshmërisë së dhunës si një prej mjeteve. Nuk po flasim për nivel që vetëm dhuna është mjeti kryesor, nuk ka rritje aty, po është duke u rritur pranueshmëria për dhunën. Pra, një periudhë e cila nuk do duhet jetë në këtë shkollë, sepse ideja është që të lëvizim drejt hapjes shoqërisë, diversitetit e tjera, cilat e zbutin realisht marrëdhënien ndërnjëzore dhe në shoqëri, por kjo nuk është gjendja e tillë. Edhe mos efikasiteti i institucioneve është një prej arsyeve tjera. E tha këtë në fillim Mimoza tek ndëshkueshmëria ose mos ndëshkueshmëria e rasteve caktuara. Ka raste të shumta të vandalizmit, sepse mos harrojmë Rudi Giuliani, kur është bë udhëhec ose kryetari i New Yorkut, e ka pas një strategji këtë veçantë. Ka thënë gjitha krimet do t'i ndjekje duke filluar prej vandalizmit, prej krimet më të ulët. Vandalizmi llogaritet si një prej krimeve më të ulta. Do të filloj me vandalizmin sepse aty fillon dhuna në shoqëri, në kërkim lëmoshëm, në të gjitha këto. Dhe ka shku duke rrit nivelin dhe llogaritet që e ka rrit brenda 2 viteve rreth 40% e ka përmirësu situatën e sigurisë. Dhe gjitha këto duhet trajtohet. Ne nuk duhet flasim as institucionet qendrore as lokale, vetëm për çështje madhore, për ushtrinë, për këto janë çështje që duhet vazhdohen. Po siguria nuk është ushtria. Ushtria një prej elementeve të rëndësishme të sigurisë, po qytetari ka nevojë me qenë i qetë në rrugë, me pas çantën në dorë pa u friksu që do t'ja plaçki dikush edhe kur nuk do zgjidhet. Duhet ndalim vetëm pak këtu, zotëri Ramadani, sepse në deklaratën e policisë thotë që gjendja është stabile dhe e qetë, kështu zakonisht deklarohet. Po në anën tjetër, ne jemi qytetarë të vendi edhe shpesh edhe ne e themi që në Prishtinë nuk është se nuk ka në orët e vona njerëz që dalin për tecur, nuk është se nuk e ndjejnë këtë sigurinë. Kjo ka filluar të rrezikohet? Okej, në asnjë rast nuk thash se ky është vend i pasigurt. Sigurisht se situata e sigurisë Kosovë është nën kontroll të institucioneve, nuk ka premisa që do të ketë trazira, dhunë, gjithë përfshirëse e të tjera, po premisat e sigurisë publike ose trendi i sigurisë publike nuk është në përmirësim. Dhe ideja e mos përmirësimit sigurisë publike është kthem mbrapa. Dhe mos funksionimi i këtyre hapeve të cilat. Gjitha e shpjegum deri më tani. Shiko, po keni një indikator mjaft të pashëm, për shembull e thjesht fare, për të parë se sa të sigurt ne jemi ne prindit, shkoni në oborin e shkollës kur mbaron mësimi. Do thotë të gjithë prindrit janë duke pritur fëmijët që t'i marrin, sepse më një prind, unë nuk njoh asnjë prind më në këtë shtet i cili do ta lej fëmijën e vet që të vijë dhe të shkojë vet nga shkolla. Kjo, domethënë, është një indikator i asaj që fëmijët, do thotë,
prindin ndihen të pasigurt për ta lënë fëmijën, ose të gjithë ne brengosemi si me çu fëmijën në shkollë me makinë, që të jetë e sigurt që po e merr, po e çon. Kjo s'ka ndodhur kurrë, ne të gjithë kemi mbaruar shkollën, kemi shkuar vetë në shkollë, jemi kthyer, nuk na ka gjetur asnjë gjë, apo? Do thotë nuk ka pas nevojë që prindit vinë na marrin në shkollë. Tani kjo është kthyer në një domosdoshmëri për prindit për të siguruar që dikush t'i marri. Tjetër, ka një studim i cili është bërë me diku 1700 fëmijë të shkollave, të 8 vjeçare dhe të mesme, mbi indikatorët e dhunës dhe si ndihen fëmijët brenda shkollës, çfarë i rrit sigurinë e tyre në shkollë. Dhe është parë që prania e policit, në shkollë nuk ka lidhje fare me të ndjerit i sigurt i fëmijëve. Bile shumë fëmijë kanë raportuar që kur ne shikojmë ato që është e dera si policë, ne ndjemi që diçka është duke ndodhur brenda. E dyta është parë që marrja e masave të jashtëzakonshme brenda shkollave si përjashtimi nga shkolla për fëmijët të cilët kryen akte vandalizmi apo edhe të tjera të dhunës, është parë të mos jetë një mjet i cili ka rritur sigurinë në shkollë, përkundrazi e ka rritur pa sigurinë, për arsye sepse gjithmonë ata të cilët janë përjashtuar janë bërë objekti kërcënimeve apo i shumë gjërave tjera. Pra, unë mendoj që siguria, pajtohem plotësisht, është e ndërtuar mbi shumë hallka, ku secili duhet të marrë përgjegjësinë e vet. Shoqëria është e ndërtuar nga individët, por dhe ne individët jemi pjesë që e bëjmë shoqërinë. Pra, gjithmonë ne duhet jemi të përgjegjshëm në pozitën të cilën e kemi, dhe atëherë do t'i hapim rrugë dikujt tjetër që ta bëj punën më mirë. Mirë, po ne më shumë flasim fjalë bukura edhe ndërtojmë institucione të cilat vërtet janë për të marrë lakmi. Kemi ligje që janë të mrekullueshme, do thotë ligjet tona janë të krahasueshme me evropianët. Mirë, po çështja qëndron në dy pika që unë vazhdimisht e ngrej këtë. Në mënyrën se si ligji transmetohet tek individi i shoqërisë. Do thotë, a jam në gjendje ta kuptoj unë atë ligj që është ndërtuar dhe a e di unë kush është funksioni i atij ligji dhe kush është kontributi im në atë ligj. Do thotë, ju përmendet pak më përpara lypsin. Ne shikojmë që lypsi ta zjat dorën dhe ti je në atë dilemë, t'ja jap, mos ja jap. Po t'ja jap, ky do ta vazhdoj këtë. Po të mos ja jap, ai do të ndihet keq. Ne kemi dilema personale. Dhe ne kur nuk arrim këto dilemat personale të vogla që ti zgjidhim, atëherë një prind i cili fëmia i vjen në shtëpi dhe thotë unë po kërcënohem nga filani në internet. Ai po më thotë dërgo fotografi porno, përndryshe unë ta vras motrën, ta vras vllaun. Dhe tani çfarë duhet të bëj ky prind? Duhet gjëja e parë që i bie në mend është shkoj ta kap individin edhe ta vrasi. Më falni për këtë shprehje të cilën do them. Ai mund të shkojë në polici, por besueshmëria ndaj policisë nuk është në nivelin e duhur. Nuk do të them që policia nuk bën një punë të mrekullueshme. Shumë herë neve kemi arritur të parandalojmë gjëra të mëdha. Megjithatë, ka vend për përmirësim dhe mendoj që ne kemi një tëmet që çdo njeri është i mirë në karriken e tij. Kur karriket tona bëhen bashk, atëherë nuk jemi grupi. Po. Jemi në fund, zot Ramadan, jemi në minutat e fundit. Ne e thamë që në fillim që morëm shkas nga rasti i fundit, mirë, por nuk është se nuk kemi pasur edhe raste të tilla. Urojmë që mos kemi në të ardhmen, e thatë edhe ju që është pak e pamundur, por mos menduar që s'do të ndodhë asnjëherë. Mirë, po përmendje disa herë këtë strategjinë. Këtë strategjinë edhe këto rekomandimet si organizohet janë lehtë të implementueshme për këto institucione, për këto hallka? Sigurisht se do të ketë sfida në e tha edhe zonja Mimoza që mirë kemi gjitha shkruara në letër. Ne kemi pak problem me implementimin në raport me vendin tonë, në shumicën e ligjet. Edhe ky mbetet thelbi, besoj. Ky mbetet thelbi. Sistemi i vendosur megjithatë nuk është i dobët. Përkatësisht ka elemente hallka, që përquajmë në këtë debat, hallkat, cilat janë aty për t'i ofruar saktësisht sigurinë qytetarëve dhe komunitetit. Por komunikimi mes këtyre hallkave, këtyre institucioneve dhe komunitetit është pjesa kryesore që duhet ndodhë. Pra nëse guxojmë pas si thirrje në këtë pjesën e fundit, është se institucionet publike, qofshin ato komunale, qofshin qendrore, duhet ta afrojnë veten me qytetarin, ose të ofrojnë para qytetarit atë shka vërtet duhet jetë. Pra, komunikimin e përditshëm, besimin që ndërtohet pasaj për komunikimit përditshëm, dhe këto tre koncat që i folëm në aspektin e sigurisë dhe në aspektin e edukimit, cilat mund të reduktojnë në nivel paradoksalisht për thamë pranueshëm dhe unën, sepse dhe una nuk është e pranueshme, por ne jetojmë me një botë utopike në cilën do të besonim që 0-0 do të jetë dhuna. Dhe pjesa tjetër është përpjekjet e këtyre institucioneve pikërisht për ta vëdësu
shoqërinë tanë si për ekzistencën edhe qëllimin e tyre. Pra nuk është ideja që ne polic ose një zyrtar tjetër qëndroj të shalteri atje me qëllim për e them këtë gjuhë. Ideja është që secili prej tyre tjetë të komunitetit, sepse komuniteti është baza për gjithçka. Edhe për rritjen e dhunës, vandalizmit, devijimeve, ekstremizmave të ndryshëm, edhe në anën tjetër për zvoglimin e tyre deri në mirëmbajtje të qetësisë publike. Në fund, zonja Mimoza, unë kisha një këshill të veçantë për prindrit, të cilët duhet mos heqin dorë nga monitorimi i fëmijëve të tyre, sepse kohët e fundit shikojmë që prindrit po thonë dallojnë fëmijët tanë nga neve. Këta janë gjenerat ndryshe, ne jemi gjenerat ndryshe dhe po nuk po arrim të mirëkuptohemi me njëri tjetrin. Kështu që mendoj që prindrit duhet të jenë më aktiv në jetën e fëmijëve të tyre, të mos abuzojnë me autoritetin e tyre, sepse ne shpeshojmë ju kontrollojnë telefonat, ju kontrollojnë, nuk është që nuk duhet t'i kontrollojnë, po jo deri në atë që t'ju zhdukin intimitetin fëmijëve. Edhe kam një porosi të veçantë në raport me politikën në përgjithësi. Unë mendoj që lidhja e komunitetit me politikën bëhet shumë më lehtë nga shoqëria civile, nga organizata të cilat lidhen me komunitetin dhe shërbejnë si ura lidhëse midis institucioneve edhe komunitetit, bashkësisë në këtë rast, sepse shpeshherë fjala komunitet merret për grupet e veçanta, që duhet punojmë. Ne kemi mundësi, jemi një shoqëri e hapur, jemi në përgjithësi njerëzit e pranojnë do thot ofertat e ndryshme të cilat mund bëhen. Edhe këshillat i pranojmë, nuk janë që njerëzit nuk i pranojnë. Që vetëm duhet që të punojmë bashkë. Unë ju falenderoj shumë që ishit prezent në studion e emisionit Imazh. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, në vazhdim do të ketë marketing, me njerë pas marketingut do të kemi një kronik të përgatitur nga kolegu im Ahmet Maholli, do të flasë për printerin 3D Made in Kosova. Ndiqni kronikën dhe do të rikthehemi në studion e emisionit Imazh për të folur për rolin e shoqërisë civile në proceset në cilat ka kaluar dhe kalon Kosova.